Të dashur dhe nderuar vëllezër, lus Allahun e madhreshëm që gjithë besimtarve kudo që janë në botë dhe që kanë ndarë kohë dhe kanë shku në xhami për të falë namazin e xhumas dhe për të ndëgjuar hutben e hoxhallarve, Allahu t'ua pranon adhurimet dhe lutjet e tyre dhe t'ua shton bereqetin dhe t'i kaplon me mëshirën e tij. Të dashur vëllazër, sot para jush dua të përcjelli vërejtjen të cilën Allahu i madhrishëm e ka përcjell të njerëzimi në përmes pejgamberëve të ti, dhe ka përfundu këtë vërejtje që ka qenë njerëzimit me Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam. Thot Allahu dhul gjelal në Kur'anin fisnik, kul ja juhen nas, inni lekum nadhirun mubin. O ju njerëz, unë jam vërejtja e qartë që Allahu më ka qu të ju. Dhe thot Allahu dhu gjelal, fe firru ila Allah, inni lekum nadhirun mubin. Ikni për të Allahu, unë jam aj që vasjeli vërejtjen e qartë të ju. Po, që do thot kjo ajet? Kur njerëzit e refuzojnë udhëzimin e Zotit, kur njerëzit rebelohen, kur njerëzit zhyten në gjunahe, kur njerëzit dalin nga rruga e Zotit, kur njerëzit e teprojnë me gabime, atëherë vjen koha me ardhë vërejtja për Zotit. Punëtorin punë, nxënësin shkollë, njerë e gabon, i vjen një vërejtje. Gabon për së dyti, i vjen vërejtje e dytë. Gabon për së treti, të largon për punë. Gabon për së treti, të largon për shkolla. Para mendoni njerëzit sa gabojnë. Ditën dhe natën, gabimet e shumëta, gabimet e lloj-llojshme, gabime shumë të mëdha. Edhe Allahu i madhrishëm i ka thënë pejgambert për me ne tërhej gëvërejtjen. O ju njërës, o popullim, o bit e këti populli, o banor të këti vendit, qelë një syt e zemrës, para se mi qelë syt e balit, e shif në realitetin të cilë njemi të jetu, e shif një të këqijat që janë të ushtu, e shif një gjunahet që deri djekë kur kush për neve si ka bo, asë si ka po, sot fatkecisht i shohim të pranishme në mesin e familjeve tona, në mesin e popullit ton, në mesin e lagjeve tona, në mesin e vendbanimeve tona, edhe çka është më e keqe se kjo, shumica prej neve rinë indiferent, nuk reagojnë, nuk kundërshtojnë, dakordohen dhe pajtohen, heshtur azim me atë që është duke ndodhë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam qenë ka vërejtja që Allahu i madhrishëm e ka qutë të na, o i njërës, ose këthehu një Zotit, ose shumë shpet ka me ju ardhë në dëshkimi, e ka me ju gjetë juve në gaflet, e ka me ju gjetë juve në gjumë, e pjati në dëshkimi s'ka shpëtim. Atere dhe na dale piskama, atere do të vajtojmë, atere do të kajmë, mirë po do t'jetë vonë, gjithna i ndëgjejmë tregimet të mëruese, tregimet shumë shqetësuese që ndodhin në për vendbanimet tona, herë në Derven, herë në Karshiak, herë në Karadak, herë në Shkup, krejtë në ini muabetet, edhe përhapen lafet, edhe na bomi si kur se s'ka ndodhë kur gjon. Pse, thamë une, ma si s'ka ndodhë të une jam rahatë. O vlazen, ajo që ndodhë sot në këshi, nesër prite me të ardhë edhe në shpi. E, kur të verë në shpi, atër ti ki me kajtë, une ka me nejtë indiferent, pse dhimbje në kiti, se kam une. Gjek ishte aj, une rishte indiferent, aj kajke, une qesha. Sot ndodhi me muaj njëta. Andaj, gjithë na duhet jemi vigilent, duhet jemi të vëmendshëm, duhet jemi syqel, duhet jemi të zhurmshëm, po,
hoxha në mihrabin dhe mimberin e ti, arsimtari profesorin në shkollën e ti, baba në shtëpin e ti, plaku i urti në mahallën e ti, në fisin e ti, në kabilën e ti, gjithë mençmit kudo që janë, në vendet e tëra duhet të gjithë na ta përcjellim vërejtjen e Zotit të njerëzit o njerëz. Ose drejtohuni, ose ktheuni ka Zoti, ose ka më ju ardhë ndeshkimi i Allahut, e ju pastaj keni me kërku shpëtimin, ama s'ka me pas shpëtim. Pse? Se askush nuk ka mundësi me ik ndeshkimit Allahut të gjelar. Nuhi a.s. e ndërtoj anijen, në shketin, u talëshin banort e vendit të ti me Nuhin a.s. I tha familjes e ngusht, hajdini me mu shpëtoni. Njoni për djalve fatë zi, edhe faqe zi, a i tha babës vetë që ishte pengamer, une nuk vi me ti. Ka me hip në majë e kodrës edhe ka me shpëtu. E i tha Nuhi a.s. La asi me ljo me minë Allah. Sot, s'ka kush shpëton pi Allahut, veç ati që hip në anijen teme. Edhe kështu ka me ndodhë, kur të vjen ndeshkimi Allahut, nuk ka mundësi me shpëtu për ndeshkimit Allahut, veç ati që hip në anijen e Islamit, në anijen e kësaj feje, në anijen e Kur'anit dhe në anijen e porosive të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në hadithin që transmeton Imam Buhariu dhe Imam Muslimi në dy sahihet e tyre, thotë kështu: Metheli wa methelekum, shembul jem edhe juve njerës. Thot është shembulin i njerit që e ka kall një zarm, edhe si e ka kall zarmin është bo drit, ama kjo drit e zjarmit është drit mashtruse, edhe vin fluturat, edhe vin insektet, edhe vin bubrecat, tu menu se është drit e djegën në zjarm. Ata i afrojnë zjarmit, e unë e mundohëna mi largu edhe mi shtipi zjarmit. E ata, ose ato insektet insistojnë, i afrojnë zjarmit edhe binë, zjarm edhe digjen. Kështu është punë e pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, edhe neve njerëzve në përgjithsi. Ai sallallahu aleyhi wasallam, të cilin Allahu i madhrishem e ka quë rahmet për këtë botnat, rahmet, mëshirë, shpëtim, a i mundohet neve me në tërhek vërejtjen, edhe me në tërhek vëmendjen, edhe me në kritiku, edhe me në qortu, kretë kjo për mës me nalon me ju afru zjarmit, se kush ju afruat zjarmit ka me u djek. Qifne, shumë gjana sot në bot duken vezluese, duken shkëlqyese, ti marin sytë, duken teshme, ama ato janë zjarë. Ato të djegin shpirtin, ata të djegin trupin, ata të djegin jetën, sa e sa gjuna e sot, trive, va kanë djeg loçkën e zemrës, va kanë djeg knacin e jetës, va kanë djeg lumturin e tyre. Pse? Se kanë dalë prej kolosekut, kanë dalë prej binarve që i ka caktu Allahu dhu gjelal. O vlazen, a nuk kemi na dëshmitar, se sa është përhap lakurisia, bia tona, mëse që ma larkë, se cilin e shpijen e vetë, s'ka nevojna me folë për filanin dhe fistekun, se cilin t'i kthej shpijes vetë, bia tona, jo që nuk veshen me mbules islame, po kush për tyre vesh fustan gjatë, kush për tyre vesh fund të gjatë, i në borazi, edhe veç me kone gjatë, edhe me kone gjonë, edhe pëse s'është mbules e plot islame, jo, jam mi në fund, ja helonka, ja farmerkat ngushta, edhe shifit i një grumbull vajzave pin fillim deri në fund të mahallës, nuk e shef asë një të veshën të rezi. Edhe qka për ti? Për bereqet, për rahatlëk, për martesa të arshme, të lumtura, o djem, qka i të menu, oj qika, qka i të menu, jeta nuk është veç knasi rinore, sot i ki 17 vetë, 18, edhe mendon se këtë jeta ka me shku të fluturu, jo, nesër ki mu bo bapë, nesër ki mu bo non, nesër ki me themelu familje, e ti edhe ajo, ju dy kini me bo familje, ti që nuk i din regullat, ast fes, ast nderit, ast moralit, edhe ajo, e cila nuk din ast regull të fes, ast nderit, ast moralit, qëfar familje kina mu bo? Vazhdo të tje,
shifi dasmat tona si bohen, qëfar adetit këshia, qëfar lakuricie në përdasme, qëfar harame shbohen, fatkesisht bura e gra bashk, edhe ma ketë se kjo në shumë dasmat tona, fatkesisht edhe alkoholi i pranishëm. Qysh dënë ti me ecë për para? A i këthon vetës musliman? A i këthon vetës shqiptar? A i këthon vetës që njëri ki vlera komptare, ki ndirë dhe moral? Ku janë ato? E pastaj, 100 mijë zeze në përdarsma, e në fund darsmës, mule lip hoxën të afrije, dhondrin të afrije nusën se janë smut. Hesma të tje, punë alkoholit, së konë e njëfshme të na, në për vendet tona, s'ka pas në për dyqanet tona alkohol, ta shi shef një numër i madhi dyqaneve në mahalat tona majnë alkohol. Pse? Pse eshet alkoholin se dikush e pin? Trit, i apin vetës guzim, si shef baba, si shef vlavi, se shef katunari, se shef bashkëqytetari, a i haron se nëse nuk e shef kërkush, e shef Allahu. Edhe shkon dikon anë gurbet, anë sheher, a dikon shmajt edhe pin alkohol. Pin flisin, pin poshtërim, pin nënshmim, po ma thot djeni hoq, thot filani pej ministrave shqiptar, e majnë zhag natën se është tap, e me qute shpia, e ato njëzit kërë hupin vetë dijen, atër bom pisën vetë vete, edhe bërlok, bërlok, bërlok. A kjo du të me konë ardhëmëria jo në irini, mbrojnë e trupin tuj mëse ushqeni me haram, largohuni alkoholit se është flisin e shejtanit, fëtë shteni buhu lë allëkum të flihun, largohuni për alkoholit nëse doni të shpëtoni. Shkoma du tje komari, a nuk është i pranishëm komari në për fmit e tonë? A ka njëri pitrive që ka shpëtu për i bastoreve? Shkon të dyrët e bastoreve i gjenë plot njerëzit të i pa të hinë të dalë. Edhe thu kush janë këta? As janë bite shpijave tona? As është biri haxhiut? As është biri familjes muslimane? Si ka mundësi ata mi dhonë vetës as zhgjim e me shkue në për bastore e me argjit parët të desh me fitu pare me kolalëk? E shkatron mendjen tone? E shkatron pasurin tone? E shkatron familjen tone? E shkatron ekonomin e tane, familjes tane, vendit tanë, kombit tanë, shtetit tanë? Nuk është komari fabrik edhe industri që prodhon pare, komari është vend që shkatron paren dhe shkatron njeriun. Pej në Shkup, derin kufit Kosovës, 4 kazino të mdhaja janë bo. Edhe kur ka përsejmë bratëtynve full parkingu me kere, këtë janë bitë tonë ata që shkojnë atje. O njerës, pasha Allahun e madhë, qelë një sytë, hapë një sytë e zemrës, merë një veshtë të porosi, nuk është të shku puna ka e mara, është puna rrezik, gjdo dit imi të shku e të hinë në zalin e gjallë, në kënejt, në moqal, gjdo dit imi të batisë në pislëk, nuk në qonë mirë kjo punë, nuk në delë mirë kjo punë, ti thëjmi nalë, burnisht, jo me thonë agjibabat e shpia vëlla s'po në ngojnë, jo me thonë buri vëlla s'po ngonë, qysh, ka vijat kuqe që s'ka drejt askush mi ka përci, duhet në gjithë kemi bashkë, ti luftojmë dhe kurit e këshia, se kur dvinë ato, kejtve e keqa ka me në kaplu dhe kejtve dënimi ka me në ardhë. Bëshen biznes musliman për para me halal, tash e kanë përzi me kamata, i kanë shpavë luft Zotit Dhulgjelal. Allah dhëtë jem hak Allahu riba, o jurbi sadakat, Allah e shkatron kamatën, dhe jeb bereqet sadakas. Edhe thot, fe edhe nu bi harbi min Allahi vë Rasuli, i kini shpal luft Allahut dhe pejgamberit ty ju që e përhapni kamatën. Një grumull i madh i të qijave, vjedhja hajnia, vjedhja, për herë ka qenë, a më tash më është legalizu, vjedhin pushtetarët, vjedhin administratorët, vjedhin njerëzit në gjë aspekt. Vjedhja është gjë e ndalume, poshtrim ka njeriu që vjedhë në dunja, ka poshtrim edhe në ahiret. Es-sariqu was-sariqatu faqta'u aydihum nakalat min Allah. Vjedhësit dhe vjedhësit prit janë i dorën si nënçmim për Allahun këtë dunja.
Po, kështu është dini Allahut, zban me prek malin e huj, zban me prek tokën e huj, zban me lujt me gjet në katon, nuk ban. Thot për nga meri sallallahu aleyhi vësallem, kush e lun me gjet në katon, Allahu dhu gjelal ka me eshti në thelsi gjehenemit a njëri, deri sa dhe më dhonë të kërkon halallëkun për ati që ka vjedh tokën e ti. Nuk ban me vjedh hakën e huj, s'ki drejt, se cili duhet me kon indershëm, ma mirë jeton fukara e faqe bardh, se zengin me mal të huj, nuk ja shef hajrin asë në dunjo, s'ki me apo hajrin asë në hirat. E zulumi i madh që bohat, ndesh kur ndahat hisja mes vlaznive, ndesh kur bohat barvesha mes ortakve, padrecie madhe për nga meri sallallahu alaihi wasallam, e dhulmu, dhulumatun jaum el kiameti, zulumi ka mu bo errësir e madhe në ditën e kiametit, kur ketë kena me pas nevoj për drit me kalu urë në siratit. Këtu janë shembuj, veç, janë shembuj për të cilat shembuj në Kur'an ka shumë argumente, shumë argumente, shumë ajete kuranore për çdo krim, për çdo mëkat, për këtyre mëkateve të mëdhaja, ka një grumull të madh të ajeteve kuranore dhe ka një grumull të madh të haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mashtrimi që është përhap në mesin ton, ndesh në biznes, ndesh në punë, ndesh në zanat, ndesh tregti, ndesh në shkollë, ndesh në xhami, gjithkund njerëzit mashtrojnë. A pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Lejse minna men ghashana", nuk është për neve ai që na mashtron neve. S'mundesh me kon musliman ti që e mashtron vllahun tan musliman. S'mundesh me kon musliman. A e shefni, unë i kum përmend veç më të mëdhoja, me nis me përmend gjunahat, anomalit, krimet e mëdhoja që ndodhin shoqërinë tonë janë të shumta, zinaja, immoraliteti. A duhet për çdo 3-4 muaj me na dalë në skandal në rrjetet sociale, me na dalë në hotel apo motel me video incizime, apo me dalë muhabetet e vendeve të ndryshme? Po vllazën, nalën e vetë vetën, nalën e vetë vetën, mbrojnë e nderin të uj, mbrojnë e ftyrën të uj, mos lejoni të bëhet fyja jonë pa qavër, ta ruim nderin tonë, moralin tonë, të luftojmë me këtë që ka kemi mundësi për ta mbrojt nderin tonë, moralin tonë, familjeve tona, të bive dhe të bijave tona, krejtve, se na dhim se çdo njeri që e kemi afër, që e kemi gjak, që e kemi familjes tonë, poplit tonë, vendit tonë, këtë na dhimen, nuk duam as kush lëndot, ama, ajo që duat të them sot është, na jemi të e thirë popullin tonë, bite popullit tonë, këtë bashkëqytetarët tonë, e janë në islam, e janë të Kurani, e janë të porosit e Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, e janë të rruga e drejt, aty është shpëtimi, aty është knatësia, aty është rahatia, aty është lumturia, aty është bereqeti, aty është jeta e kanëshme, e mirë, e begatëshme, me rahatlëk edhe muhabet mes neve. Ndryshe s'ka. Për ndryshe, do të vazhdojmë na me lutë rolin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të i shpëtu insektet nga zjarmi, e do të vazhdojnë njerëzit me inat, me kryenetësi të hi në zjarë. E kur djegën kanë me kajtë, vajin edhe pisklamak nalë në qilë ka muni, ama atërë s'kemi qka me bo, e asë që kemi në diçka me mundësime një mu. Andaj na, sot këtë gjumë e shfizujem rastin, që të atërekim vërejtjen popullit ton, që të qelin sytë e zemrës, para se mi qelë sytë e balit, e tjenë dëvëmendëshëm, e të kujdeshëm, e të ndishëm, dhe gjithë njëve gjunahave të mëdhaja, e të mos të lejojmë të në afrohen as jo të shpia jonë, as të mahala jonë, as të katuni jonë, as të shehri jonë, as të vendi jonë, as të kombi jonë, sa ma lakë le tjenë, që t'jemi në rahat, fytëm kënaqësinë Allahut e pastaj bereqetin e ti. Allahu na ruaj nga sherri i vetë son dhe sherri i veprave tona. Allahu i madhëshëm na udhëzoft me udhëzim të plot, na dhash hajrin e dunjas e të ahiretit. E kulu kauli hadha wa astaghfiru Allah li wa lakum fastaghfiruhu innahu kana ghafuran rahima. Alhamdulillah, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yardah.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اهدنا جميعا إلى صراط المستقيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيم الصلاة. الله أكبر.